Në lajme do të ndiqnim, mungesa e infrastrukturës në zonat rurale të kulturës nuk penalizon vetëm banorët, por edhe fëmijët e shkollave. Shqipëria dhe Kosova renditen ndër vendet me përdorimin më të lartë të euros në Ballkan. 15 vite në skenat e ndryshme, grupi Zëri i Vilvilit ka festuar 15 vjetorin e krijimit në qytetin e Sarandës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Përshëndesë nderuar teleshikues dhe ju ftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura për këtë edicion informativ, teksa do të fillojmë menjëherë me mungesën e infrastrukturës në zonat rurale të Kulturës, e cila penalizon jo vetëm banorët, por edhe 11 fëmijët e ciklit shkollor në fshatin Kumarak, të cilët përshkruajnë çdo ditë 4 kilometra në këmbë për të arsimuar. Panorama është e njëjtë në 48 fshatra të kësaj bashkie. 11 fëmijë të ciklit shkollor në fshatin Kumarak, pjesë e bashkisë Kulturë, duhet të përshkojnë për ditë mbi 4 kilometra në këmbë për të ndjekur procesin mësimor. Situata rëndohet akoma edhe më tepër për banorët e 11 fshatrave, ku kalon rruga e cila është e përshkueshme vetëm me automjete të rënda. Banorët pohojnë se shpesh detyrohen të lënë çdo punë për të shoqëruar fëmijët që pjesën më të madhe të kohës e përshkruajnë këtë rrugë të pashoqëruar. Mi moshuar 70 vjeç. Por këtë rrugë që kam kaluar jetën time, që kam arrit gjenë 70 vjeç, nuk e kam parë ndo një herë që më këtë goditur. Kote tanisme, tani që skalojmë do të ne, si pleqës vim do të, fëmijit që në shkollë që kanë hequr nga fshati, edhe i kanë quar në Balaban, e bëjnë në kemë këte, rreth 4 kilometro e fshati jonë. Fëmijit tani dy herë dita, do ta bëjmë se s'ben fëmia. Veç ne që kemi halldeve, në qoftë do këta i makinë të vijë mirë. S'pat makinë tjetë, makinë që të... Ta shu se makinat e vogla zdalin, ashu ja si që shikoni edhe ju vetë këtu që... Që është sot koha, pa po të bjerë shi këtu vetën do varkë. Kur është shati tani për këta fëmi, pse mos në marin të ti marin këta jemi hankuar në komunë, leja ta nuk, ashu edhe tjertë në bashki, thonë nuk kemi neve këte, po kush e ka këte tani? A shteti? Kush ta ka neve këta fëmi? Si do bëjnë? Si do bëjmë neve? Ku të vemi të hangojemi? Qa të të ashu? Mirë neve hajtë na iku edhe mosha, shtyme sa shtyme 10 vjeta, mos dim se sa ashu, po ne do vdesim, po këta, edhe këta të rinë që po ikin, ca ikën në fshati tonë, pse? Edhe i hoqin a shkolla këtu, zvinë e ta, pale ato të kopshit që të beqë. Qa thot në majo që të bërë në thot kopësht, të vend me kopësht? Ku të shpjem? E shpura 6 ditë një njip. E shpura në Balaban. Do rinja atje dhe sa të këthejsh në orën 12. E pas që nuk ka shu do të me, e la 7 ditë, e hoqa, me ato. Vuajnë vetë në shpi, familjarisht, që mësojnë vetë në shkollë, a i me këtë rrugë, shdo ditë me temperaturë, me ilaqe, bajame, që ti bëjmë neve këtu? Na kjo, ju e shini edhe vetë, kemi edhe të tjera probleme, po me qenë që jemi nisu kësaj rrugë, po doni që unë të flasë. Vemi, kemi vizit këtu që bëjmë, kemi doktori këtu në Balaban, që ashu, vetën sa e bet një rekomandim, i kemë prej këteja, këtësyrë s'ka, përmet s'ka, në Gjirokastër. Kur vemi në Gjirokastër, atje e ka blokuar vendin atje që të hymë në për radhë. Vemi, 30.000 lekë paguajmë rrugë të tje. Vemi atje nuk kemi radhë, kthehemi prapë, edhe nuk marojmë punë. Unë kam dy fëmijë në shkollë. Qupa është klasë 5, djali vit 3. Dhe s'kanë mundësi të vinë në kemë shkollë. Kur bie shi, nuk vinë dot ata. E pakalysh me rrugë. Shtetit vend që i këdorë, kur vim për votat i marri, votat dhe nuk kujtojnë. Me, kjo është.
Ankesat e banorëve gjejnë dhe për krahen e përfaqësuesve të bashkisë kulturë. Nën kryetari i kësaj bashkie thekson se kjo është panorama e 48 fshatrave të kësaj bashkie, e cila ka të pamundur shtrimin e rrugëve rurale me fondet e pakta që administron kjo bashki. Unë jam kryeplaku i fshatit Komarak. Fshati jonë përbet me 30 familje. Para 10 vjetësh na zhmbyllu shkolla fillore që ka qenë atje. Para 10-12 vjetësh mos të gaboj dhe na i kanë sjell fëmijët në Ballaban. Fëmijët vinë bëjnë një rrugë rreth 4 kilometra e ca. Llogaritet 20 km në ditë. Përmirësimi i infrastrukturës rrugore rurale do të ndikonte ndjeshëm edhe në zhvillimin e turizmit në këto zona, thekson nën kryetari Allamani. Kanikur janë larguar për këtë arsye, janë larguar disa familje. Rreth 2-3 familje që kanë pasur nga 2 fëmijë. Nga 3 fëmijë janë larguar për këtë arsye sepse nuk kanë mundësi shkollimi të fëmijëve. Neve i kërkojmë institucioneve përkatëse të na vënë një mjet që të vi të marri për transportin e fëmijëve. Që të garantuar jetën më shumë. Ju e shikoni vetë. Këtuja është dhe më keq kur bjera shira, bjerë këtuja. Ose shteti të marri masa të vërë një mjet, ose të na hapi shkollën atje ku është. Shkolla është hënuar, po të vini të shikoni, ka rënë. Kështu që neve këtë kërkesë. Kërkesa kemi shumë, po e para është kjo, sepse unë jam prindi një fëmijë vetë dhe sot për sot se kam në shkollë, po nesër për 2 vjet ai vete në shkolla, po në kopësht, në motësht, për në kopësht, dhe jam i detyruar dhe unë të largohem në qofë se nuk na japi një rrugëzidhje për këtë çështje. Problem shqetësues për banorët e këtyre zonave mbetet edhe mungesa e transportit për fëmijët e shkollave. Kufiri prej 5 kilometra i vendosur nga qeveria penalizon fëmijët e zonave të thella malore, të cilët në mungesë të mundësive për transport nga prindrit detyrohen të përshkojnë këtë gjatësi rrugore me këmbë, ndërsa ditët me rreshje dhe me dëbor i penalizojnë nga orët mësimore për shkak të mungesës së tyre në shkollë. Ndërsa vite më parë fshati Kumarak në Këlqyr numëronte mbi 50 shtëpi, mungesa e infrastrukturës dhe shërbimeve bazë ka të kurrur numrin e familjeve që janë detyruar të largohen drejt zonave urbane apo në emigrim. Të njëjtin fat kanë pasur të gjitha fshatrat e zonës së Këlqyrës dhe Përmetit, ku nuk mungojnë fshatra, numri i banorëve të cilëve shkon deri në 10 të tillë. Shqipëria dhe Kosova renditen ndër vendet me përdorimin më të lartë të euros. Raporti i Bankës Qendrore Europiane thotë se janë disa faktorë të cilët e rendisin vendin ton në përdorimin më të lartë të monedhës europiane. Një vërtim i Bankës Qendrore Europiane tregon se agjentët financiar në rajonin e Ballkanit vazhdojnë të parapëlqejnë përdorimin e euros në vend të monedhës së tyre kombëtare, kryesisht për arsye të cilat lidhen veçanërisht me besimin. Në një studim të publikuar së fundmi, roli ndërkombëtar i Europës referon se preferenca për euro është veçanërisht e lartë në Shqipëri dhe Maqedoni. Preferenca për euro në këto vende po udhëhiqet nga pritshmëritë jo optimiste për të ardhmen dhe me kujtimet e hidhura të së kaluarës. Krizat janë përcaktuese të rëndësishme të vendimeve të individëve për të kursyer apo për të paguar në para në euro, thuhet në vërtimin e saj. Banka ka vërejtur se pas krizës së borxheve në eurozonë të vitit 2009, ka nisur të bjerë besimi ndaj euros i koordinuar dhe me politika kombëtare të vendeve. Por Shqipëria dhe Maqedonia vijuan të kenë nivelin më të lartë të përdorimit të euros në transaksionet e tyre cash në raport me vendet e tjera. Sipas të dhënave, euro zuri 28% të cash në Shqipëri në vitin 2016, nivelin më të lartë pati vetëm Maqedonia me 33%. Vendi që ka përdorur më së shumti euro në rajon ka qenë Serbia. Në vitin 2007, serbët mbanin 44% të keshit në euro, teksa në vitin 2016, kjo sasi është përgjysmuar me vetëm 22%. Rënja e përdorimit të euros ka qenë ngurtë në Shqipëri, pasi gjatë 10 viteve përdorimi i saj ka rënë me vetëm 4%. Raporti referon se pas krizës financiare globale dhe krizës së borxhit të eurozonës, besimi në euro ka rënë dhe frekuenca e mbajtjes së parave në euro është ulur. Dërgesat mujore neto të kartmonedhave euro për në destinacionet jashtë zonës së euro sugjerojnë se kërkesa e huaj për kartmonedha euro ka rënë në 2016. Por Banka Qendrore Europiane pohon se përdorimi i euros në vendet jashtë eurozonës ka rënë edhe për shkak se ajo ka vendosur të ndërpresë prodhimin dhe lëshimin e kartmonedhës 500 euro. Banka Qendrore Europiane ka gjetur se kartmonedhat kesh të euros në vendet jashtë eurozonës janë shumë më të mëdha se treguesit zyrtar nga transfertat e bankave dhe flukset ndërkufitare. Nëpërmjet një metode indirekte vlerësimi e cila përfshin sasi të flukseve të kartmonedhave, duke kombinuar informacionin mbi çarkullimin e brendshëm, çarkullimin e monedhave dhe supozimet mbi faktorët potencial që
krijojnë këto flukse, sugjeron që qarkullimi aktual i kartë monedhave jashtë zonës euros mund të jetë shumë më i lartë. Sipas kësaj metode, banorët e jashtë zonës euros zotërojnë 341 miliard euro, shifër kjo gati 2 herë më lart se ajo që tregojnë të dhënat zyrtare të dërgesave. Grupi Zëri i Bilbilit ka festuar 15 vjetorin e krijimit të tij në sallën e kinoteatrit në qytetin e Sarandës, u performuan edhe muzikë nga grupet e ftuara me këtë rast. Grupi Zëri i Bilbilit ka dhuruar një spektakël të vërtet për qytetarët e Sarandës, të cilët kishin mbushur kinoteatrin e qytetit, një koncert jubilar i cili solli në skenën e teatrit Bilbilat e muzikës sarandiote. Koncerti u organizua me rastin e 15 vjetorit të krijimit të këtij grupi polifonik dhe pjesë e tij u bën edhe grupe të tjera të ftuar enkas për këtë ngjarje të veçantë kulturore në qytetin bregdetar. Të nderuar pjesëmarrës dhe juar nga Sarandë, të nderuar detyrues të pushtetit lokal atë që ndon, mi se keni ardhur në koncertin jubilar të grupit tonë e titulluar 15 me këngë. Ju faleminderit për përkrahjen dhe mbështetjen që na keni dhënë dhe në këto vite. Për ecjen tonë përpara për të ruajtur dhe përcjellur në brezna këtë dashkimi kulturore të parë tanë. Grupi i Zëri i Bilbilit Sarandës shkruan në vitin 2002, që nga ajo kohë kemi porur shumë arritje nga ana personale dhe artistike. Kemi dhënë koncerte para dashkë Sarandë, kemi qenë pjesëpasë festivale folklorike të Gjirokastrës, nga të polifonisë të Vlorë, nga të polifonisë Bylis Malakasë, në Kosovë dhe Martësi, në Janin e Korfuz, kemi performuar në Austri, Qekri, Slovakiu, nga Rima, Qedoni, dhe së fundi në Kajajnë, Arbëresh, në Titalis. Dhe në gjitha këtë festivale e koncerte, jemi lauruar me disa çmime të paja, të dyta dhe të treta. Jemi lësuar me çmime të parë festivalin e këngës për shamurin Sarandë 2007, kemi marrë dy çmime në festivalin Burmor, në martës 2009, për të betim të mirë të rëndis me longa e dhe batarit më të mirë. Është lësuar me çmime të tretë në Kosovë, me çmime të parë festivalin për shpada kasë 2010, me çmime speciale dhe doma që donit, dhe shumje për të betim të mirë të këngës dhe rëndis me longa 2010. Në ndorë 2011, në festivalin në të zibarën e vresuar me shumë të e shumë e tjera. Si çdo fillim i vështirë, edhe ne kemi kaluar në një provojë artistike që gradualisht na ktheu në një grup profesionistësh. Ne kemi realizuar 50 gjoprime me këngë në televizionin kombëtar, olea të ndërkombëtar si Rumeli, TV Turqi dhe TV Kosovës. Ne jemi pjesëmarrës në disa turne brenda dhe jashtë vendit. Grupi Zëri i Bilbilit është bërë pjesë e shumë aktiviteteve brenda dhe jashtë vendit, duke përcjell kudo pjesë të muzikës së mrekullueshme të krahinës dhe duke rrëmbyer për 15 vite duart rokitjet e ardhshme. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota.
Në demonstrimin e fundit për shkallëzimin e tensionit gatishëm korean, presidenti amerikan Donald Trump e rivendos Korenë e Veriut në listën e shteteve që sponsorizojnë terrorizmin. Vendimi i njoftoi gjatë një takimi kabinetit të tij ku thotë gjithashtu se departamenti i SR do të shpallë të marrë një sër sanksionesh të reja ndaj Pjenjanit. Sot Shtetet e Bashkuara rivendosën Korenë e Veriut në listën e sponsorëve të terrorizmit. Kjo gjë duhet kishte ndodhur shumë kohë më parë. Përfshirja në listë do të shoqërojë sanksionet e penalitete të tjera si pjesë e fushatës tonë për të izoluar regjimin vrasës, tha Trump. Korenë e Veriut ishte hequr nga lista në vitin 2008 në iniciativën e presidentit George W. Bush. Gjatë gjalim në shtëpinë e bardhë, Trump deklaroi se Korea e Veriut kishte mbështetur vazhdimisht akte terroriste ndërkombëtare dhe se regjimi duhet ndërpriste më njëherë programin e tij bërthamor. Teksa njoftoi masat e reja i pari, Washington parlamentaron se do t'i çojë sanksionet e SBA-s kundër Pjenjanit nivelet më të lartë deri tani. Korea e Veriut i bashkohet Iranit, Sudanit dhe Sirisë në listën e vendeve që vlerësohet si të kenë ofruar mbështetje të vazhdueshme akte ndërkombëtare terrorizmit. Përballë mundësisë së drejtimit të një qeverie pakice pas dështim të bisedim për koalicionin e Gjermani, kancelaria Angela Merkel tha se preferon zgjedhje të reja. Duke mos e mohuar krizën politike në cilën është zhytur vendi, lidera e Gjermanisë deklaron se nuk shet asnjë arsye për të dorëhequr nga posti. Bremisëdirës liberale dhe FDB-s votoi që nga bisedim për krimin e koalicionit me bllokun CDU-CSU të Merkel dhe të gjelbërve. Presidenti Steinmeier u bëri thirrje partive të rikonsiderojnë pozitat e tyre të lëbëjnë kompromis për hir të mirëqenies së Gjermanisë, siç u shpreh ai. Situata ai e cilësoi si pa precedent, Merkel përballet me sfidë më të madhe dy viteve si kancelare. Rruga e reformimit të qeverisë po rezulton më vërtet nga kishte shpresuar, tha për televizionin ARD, duke shtuar se shinte me skepticizëm një qeveri mizorant e se preferonte zgjedhje të reja. Në intervistë tjetër për kanalin ZDF, Merkel pohoi se Gjermania kishte nevojë për stabilitet dhe një qeveri që nuk ka nevojë të kërkojë shumicën për çdo veprim. Disa pjesëtarë të partisë së saj vazhdojnë të shpresojnë për një koalicion të madh me socialdemokratët, pavarësisht partia e ka përjashtuar vazhdimsinë e një mundësie të tillë. Megjithatë ditës lideri i SPD-s Martin Schulz tha se partia e tij nuk kishte frikë nga zgjedhjet e reja. Bloku i Merkel u shpafitua si zgjedhjet shtatorit, por nuk arriti siguronte shumicën, ndërsa shumë prej votuesve dezertuan partinë kryesore. Robert Mugabe njëron afatin e vendosur prej vetës partisë së tij, ZANU-PF, për të dhënë dorëheqjen deri në mesditën e së hënës. Drejtuesi i saj thonë se tani do të mbështesin shkarkimin e presidentit e procedurat mund të nisin që ditën e sotme kur të mblitet parlamenti. Kushtetin njeriu zë qeveri Zimbabweve për dekada të tëra është zbehur ndjeshëm pas ndërhyrjes së ushtrisë të mërkurë mos marrveshjen mbi caktimin e pasardhësit të tij në krye të shtetit. Krizanizmi para dy javësh kurdhoi si 93 vjeçar shkaskoi zëvendësinë e tij Emerson Mnangagwa, një lëvizje që zëmëroi kryer të ushtarak, të cilët përkthyen si tentativë për t'i hapur të shoqës grecë rrugën drejt presidencës. Mugabe trodhi ndikopin të dielën ku nuk pranoi të thoshte hapur nëse do ta lindte apo e pushtetin, dhe pse ishte braktisur nga vetë partia e tij. Të shtunë me mira persona dul në përrug duke kërkuar atij të lërë postin, ndërsa fjalimin një ditë më vonë, ku 93 veçari këngull se nuk do të shkojë askund, disa i quajnë një turp të madh. Ky njeri kërkon të shkojë në varr në Zimbabwe në duart e veta, tha për sinë një banor i Harare-s. Robert Mugabe ka qenë në arrest shtëpie që nga java e kaluar, ndërsa po zhvillohen negociata për largimin e tij. Qeveria polake akuzoi presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk se po sulmon Polonin pasi ai shprehu shqetësim për politikat e qeverisë. Alarm tensionet e larta në Ukrainë, izolim brenda BE-s, largim nga sundimi i ligjit të pavarësisë gjyqësorit, sulmin dhe sektorët jo qeveritarë dhe mediat lira. A është kjo strategjia e partisë Ligj dhe Drejtësi apo një plan i Kremlit? Shumë të ngjashme për të fjetur të qetë, shkron Tusk në Twitter. I menjëhershëm reagimi i kryeministres polake Beata Szydło, e cila e përket partisë qeverisë së Ligj dhe Drejtësi, sipas saj Tusk po përdor pozicionin e tij brenda BE-s për sulmuar Polonin. Qeveria nacionaliste e kryeministres polake drejton vendin për 2 vitesh dhe përballet me BE-n nuk kanë munguar. Javën e kaluar presidenti evropian Miroslav Jezorzut që kritikon ash politikat e partisë së kryeministres polake dhe çështë e cila Tusk akuzon Polonin mbështetje nga vendet e tjera europiane. Por ai Szydło janë rival për shumë kohësh dhe zërat që thonë se Tusk do të kthehet në Poloni për të kërkuar presidencën e ka arritur tensionin. Reagim dhe mesazh të tij ministri i jashtëm polak Witold Tivazaski tha se Tusk dështoi se ishte faktor në BE dhe tani po përpiqet të kthehet në politikën polake. Rikthehemi me informacionet në vend, do të ndalemi tek luftëtari i cili ka bërë një tjetër hap fals në shtëpi teksa nuk ka shkuar më larg se sa barazimi 1-1 me skuadrën e Laçit. Luftëtari gjendet në vendin e parafundit me 9 pikë. U mbyll një barazim 1-1 sfida e luajtur në Gjirokast mes luftëtarit dhe Laçit, një rezultat që i shkon më shumë për 7 skuadrës kurbinase. Kristalabas e kaloi në avantazh luftëtarin në minutën e 3. Pjesa e parë u mbyll në avantazhin e vendasve. Në dytën skuadra prodhoi volum lojë duke krijuar disa raste të pastra për shënim, kur portierët Ruçi dhe Selmani treguan reflekse duke shmangur gola të sigurt. Në minutën 89 mbrojtësi Gjoni godet sakt me kokë brenda zonës duke barazuar shifrat. Në pikën e marrë transfertën e Gjirokast, Laçi konfirmoi si kocke fort duke ngritur kuotën e 15 pikë, ndërsa luftëtari futet zyrtarisht në krizë me 9 pikë në 11 javë.
nuk mund të flas një luftëtar që si të mbrohet, pasi unë mendoj që luftëtari edhe ndeshjen që ka kaluar, ndeshjen e shkuar kundra Teutës ka bërë një ndeshje zakonisht shumë të mirë. Luftëtari është pothuajse ai luftëtar i vjetër me 2-3 lojtar, 2-3 largime, kështu që është një grup relativisht një skuadër e mirë, me elementë shumë të mirë, me një sulm jashtëzakonisht, do të thosha një ndër më të mirë të kampionatit shqiptar, edhe pse ndoshta duhet kishin shënuar pak më shumë. Dhe na ka vënë jashtëzakonisht në vështirësi që në momentet e para dhe ajo pa që në momentin që u shënua goli, pra shumë shpejt. E ndërtuam këtë ndeshje duke ardhur këtu dhe duke kërkuar për të marrë një rezultat pozitiv, pa diskutim do të ishte shumë pozitive nëse do të kishim marrë një fitore, por unë mendoj që kemi bërë një ndeshje shumë të mirë në pjesën e dytë ku kemi guxuar jashtëzakonisht shumë dhe kemi fituar disa metra, do të thosha, dhe duke vendosur dhe skuadrën e luftëtarit disi në vështirësi. Do të thosha që ka qenë një merit e lojtarëve të mi, pasi nuk mendoj se duhet neglizhuar absolutisht mbrojtja e luftëtarit, pasi ka lojtar me eksperiencë dhe lojtar shumë të mirë. Ishte një gol që erdhi në momentet më të mira të mundshme dhe një barazim, do të thosha, ose një pikë që na vlen shumë për ecurinë. Në mentalitetin tim është diçka, jo tani që unë jam trajner i Laçit, por dhe më përpara, ka qenë gjithmonë ndeshja e radhës dhe duke u klasifikuar sa më mirë në renditje. Nuk mund ta them tashi në këto momente që edhe ndeshjet në vazhdim ne do të jemi në këtë pozicion që jemi tani. Ne shpresojmë që që ndeshjet i marrim 1-1 dhe të marrim rezultate pozitive në çdo ndeshje. Shpresoj të jemi këtu ku jemi, sepse normalisht është një pozicion do të thosha komod, por unë në këto momente unë mendoj se skuadrat janë afruar disi, pasi Partizani ka fituar sot e u ta fitoi ditën e djeshme, kështu që janë dy skuadra që janë me 14 pikë dhe ne jemi me 15, pra janë afruar disi dhe skuadrat dhe tjera. Pra presioni, unë mendoj presioni po rritet në të gjitha skuadrat, jo vetëm tek ne, dhe ky është një detyrim do të thosha, ose një punë akoma me mirë për të bërë akoma më mirë se që kemi bërë, pasi rruga është shumë e gjatë dhe kampionati është akoma shumë i gjatë, pra ka shumë ndeshje akoma dhe nuk e bërë asgjë akoma, dhe na duhet, si që thash, të marim ndeshjet 1-1 për të marrë gjithmonë rezultat pozitiv. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Një barazim që na dëmton në kuptimin e ndeshjes fushës tonë, sepse aq më tepër që mendoj se lojën e kishim në administrimin tonë dhe mund të kishim quar dhe 2-0 për qenë në të qetë dhe të përfundimin. Po është për një fenomen që kërëm shumë dhe vazhdojmë të mbasim shumë. Morëm një gol që mund të ishe dhe i vitushëm, se pakujdesi e veprimeve mbrojtëse na qoj në atë barazim të lojës. A kampionati është i gjatë, rëndësishme është që ne të vazhdojmë të luajmë mirë, vazhdojmë të krijojmë, po që të, si thosh, nuk është vetëm krijimi raste, por ka edhe aspekte të tjera të lojës. Në qoftë se sot kemi krijuar raste, po kemi lënë diçka në aspektin e organizimit apo aspekteve veprimeve mbrojtëse si skuadër. Kështu që duhet të përmirësohemi të drejtim që të jemi akoma më organik në lojë. Qoftë se kemi thënë herë të tjera që humbja ka arsi pasojë gabime të tjera, jo si pasojë e jonave ose ndonjë drejtimi jo të mirë nga ana e gjyqtarit. Sot nuk mund ta themi këtë, themi që sigurisht merrin kishte kundërshtare që arriti të barazojë. Ashtu siç ne nuk arrijmë të bënim një gol dytë i cili do të na kishte dhënë pastaj me qetësi më siguri për ecurinë e lojës. Grafika në një me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
ishte gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët, gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit, në çdo hap, kudo që të ndodheni. challenge.gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.